أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندريمي لبدريمي إتاكون بتم الله جل شانه وجل جلاله باتيا مشيرا ذبقتيت الله كفشن بمحمد مصطفى بفاميلة تي شاكة تي dhe me të gjithë besimtarët të cilët e kanë pasuar dhe e pasojnë Islamin deri në ditën e gjykimit. Të ndershëm dëgjues të Radio Islamit, të ndershëm dëgjues të TV Diasporas, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuk ka dyshim se fjalët më të mira, më të sinqerta, më të drejta janë fjalët e Allahu xhaleshanu wa xhelaluhu. Ndërsa vepra puna më e mirë në Islam është vepra e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E lutim Allahun xhaleshanuhu që të jemi për atyre besimtarëve të sinqertë, të drejtë dhe të devotshëm. E lutim Allahun xhaleshanuhu të na bëjë të dashur neve fen tonë, të na bëjë neve të dashur Kur'anin. Prandaj të ndershëm besimtar, pa humbur kohë, neve do të fillojmë temën tonë të cilën për sonte jemi përcaktuar. Dhe mendojmë se sa do kudo imaginatën tonë, mendimet e tona, që do të mendojmë për këto të cilët vetë Allahu xhaleshanu xhaleluhu neve në ka treguar, dhe ashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam për ditën e kiametit apo fillimin e llogarisë ditën e kiametit. Kur Allahu xhaleshanu xhaleluhu e shef se njerëzit janë të buar, pas 50.000 viteve lutje duke i bërë Allahu xhaleshanu që të fillojë llogaria dhe ndërmjetësues mes njerëzve dhe Allahu xhaleshanu do të jetë pejgamberi Muhammedi alayhi salatu wasalam, atëherë Allahu xhaleshanu xhaleluhu do t'ia plotësojë këtë dëshirë pejgamberit dhe të gjithë njerëzve ku do të fillojë llogaria. Dhe si do të fillojë llogaria? Allahu xhaleshanu xhaleluhu thot: "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Allahu xhaleshanu do të vijë atyre dhe malaqët të rreshtuar njëra pas tjetrës, që do të fillojë llogaria. Para mendoj i nderuar i besimtar, se neve këto kur i themi fjalët e pejgamberit dhe fjalët e Allahu xhaleshanu, kujtoje veten se je në atë ditë. Dhe kujtoje vetën duke i cekur fjalët dhe tregimet e pejgamberit alayhisalatu wasalam, para mendoje vetën se ti je në këto momente, në ato çaste, je duke pritur Allahun xhaleshanuhu, je duke pritur me laqet dhe je duke pritur ti llogarinë tënde se çfarë do të bëhet me ty. Atëherë para mendoje i nderuar i besimtar se Allahu xhaleshanuhu xhaleluhu do t'i ftojë, do t'i thirrë njerëzit një nga një me emër dhe me mbi emër, dhe të gjithë ato presin kur dhe t'i cekat emri i tyre për me shkuhon para Allahu xhaleshanu xhaleluhu me qëndruar. Njerëzit e këqinj, njerëzit gjunahqarë, të cilët e din vetën se janë gjunahqarë, ato njerëz kur do t'i përmendet Allahu xhaleshanu, kur do t'i përmendet nga Zoti emri i tyre që do të ftohen për mëthirën, thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, është si kurse një njeri i arratisur nga burgi e pas taj prap e kanë zonën atë njeri dhe pritët prap në gjyqë të dalë para mendoni se sa vështirë do të ketë kë njeri edhe e dje se qfar do të gjejmë brenda burgut këtë njeri. Që do thotë se qështje e vështirë do të mbetët do tjetë. Por njeri ju thotë besimtari i mirë, besimtari i sinqertë, kur do t'i përmendët emri i ti nga anë Allah o Gjeleshanu kur do të aftojen, atëherit ki aqë gëzimin e madhe e ka, thot pejgamberi a.s. si kurse një njeri i cili ka shku në gërbet, edhe me shumë muaj apo vite ka mënguar nga familja e ti, kur do t'i vi koha për me shkuon, sa gëzim i madhe do t'jetë për këtë njeri që do t'takot me familjarët e ti, ashtu është gëzimi i madhe i besimtarit, kur do t'aftoje Allahu xhaleshanuhu me plot gëzim, do të shkoje para Allahu xhaleshanuhu xhaleluhu, nga se e ka marrë mallim ata që të flasë me Zotin. Pse po themi këtë që të flasë me Allahu xhaleshanuhu xhaleluhu? Nga se pejgamberi alayhi salatu wasalam neve na ka tregu se Allahu xhaleshanuhu xhaleluhu çdo njeriu do t'i fole drejt për drejt
pa përkthyjes pa ndërmjetësues, se cilit njeri, dhe kur të dalë njeriu para Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu, do të shikojë në të gjatë, ndoshta ka ndokushit që do t'i ndihmoje, por nuk gjen asgjë tjetër, vetëm se veprat e tija. Do të shikojë në anën e majt, por nuk do të shohë tjetër vetëm se veprat e tija. Dhe do të shikojë para ti një zjarr i cili i paraftirohet xhehenemit. Para ta thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, frikonjuni në Allahu Xhaleshanu dhe jepni sadak, po qoftë edhe sa gjysma e hurmës, edhe me atë frikojo dhe jepe për Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu. I nderuar e besimtar, kur të dalë njeriu para Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu, dhe kur do t'i lexojë, kur do ta lexojë librin e tij, kur do t'i lexojë gjunahat, se çfarë ka bërë, si ka bërë, gjunat haptazi në shesh është lavdruar me ato gjunahe. Ka dallim njëra prej tjetrës. Ka gjunahqar i cili kur pin alkool, ai lavdrohet se sa ka pi alkool, apo tjetri se sa ka shku me femra, apo tjetri me harame të ndryshme. Dhe lavdratet e tyre prap do të lexohen para Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu. Mirë, po Zoti këtu do të hidhrohet dhe do t'i thojë Allahu Xhaleshanu bu'den, largone nga unë, nga se i hidhruar është Allahu Xhaleshanu me atë njeri. 10,000 melaqe do të shpejtojnë, do ta marrin atë njeri për me quhën zjarr të xhehenemit. Do të ftohet tjetri, gjunahqar, i cili do të afrohet para Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu. Nëse Zoti do të afrohet afër vetit, më afër vetit, nga drita e tij do të shkëlqejë dhe një perde do të ndojen mes ti, mes njerëzve të tjerë, dhe do të mbrenda perdes vetëm se do të jetë ai dhe Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu. Dhe njeriu lexon e lexon gjunahat e tij. Pasi që i lexon gjunah, atëri i thotë Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu, a nuk je penduar për këtë? Të paja Rabbel Alamin, jam penduar për këtë gjunah. Dhe thotë tash janë të falura, nga se i ki mbulu në dunja gjunat, e ki bërë një gjuna, por nuk ju krenu me atë gjuna, vetëm se ti e ki ditët, as kujtë nuk i ki treguon, e ki mshefën këtë gjuna, ta ka mshefën në dunja, dhe tash në ahiret, do ta mshefi këtë gjuna, dhe janë të falura këtë gjuna. Shife i ndërruar i besimtar, gjunahi i cili bërë shehur asit, nuk tregohet, nuk krenohet njeriu, nuk zohet me atë gjuna, por se ja ka bërë atë gjuna, Allahu Xhaleshanu me rahmetin e tij, mëshirën e tij, do ta falë atë gjuna. Pastaj do të vi peshorja. Çfarë është peshorja? Ku aty të gjitha punët e tona, veprat e tona do të hidhen dhe do shifet se sa ka vepruar ai njeriu. Allahu Xhaleshanu ve Xhelaluhu në një ajet kuranor thotë: "Wa nad'u al-mawazin al-qisṭa li yawm al-qiyamah." Ditën e Kiametit neve do të bëjmë peshorjen. Para me ndo peshojen, edhe se cili njeri ftohat me matën punën e vetë, si kur se neve të punojme, si kur se bereketet e tonë të jenë. Qëfar do bereketi? Edhe presmi rëmë në peshoj, se cili kish me pas dëshirën e vetë, kur të matë e mallin e vetë, të vjene ma i rëmë, të peshoj e mirë. Ashtu punët e tonë, veprët e tonë, presmi neve me rëmë, kur Allahu Xhaleshanu do të na thirrë në peshoj me ndun. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nuk do t'i bëhet asnjë padrejsi njeriu ta ditë, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasiba. Po ti të edhe sa një kokër meli, aty do ta shohë njeriu dhe do ta ketë pranë ti. Ama mjafton thot Allahu Xhaleshanu se ne do ta bëjmë ata llogari. Në një rast të nderuar besimtar, ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam duke fjetur në prehrin e gruas së tij Aishës. Dhe duke fjetur, u kujtua diçka sa u kujtua dhe filloi të qaj e shoqja e tij Aisha radhiyallahu anha. Duke qajtur, lotët e saj ran në fytyrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kur i ran lotët në fytyrën e pejgamberit, pejgamberi alayhi salatu wasalam është ngritën. Thot: "Ha Aisha, ha Aisha. Pse ti po qan? Çfarë të shtyri të qaj?" Thot: "Ja Rasulullah, e kujtova ditën e Kiametit." Pasi e kujtova ditën e Kiametit, u kujtova diçka. A thu, do t'i njohim neve prindrit e tanë, vëllezrit e tanë, motrat e tana, familjen e tonë, a do t'i kujtojmë ato? Çfarë i tha pejgamberi alayhisalatu wasalam? "Po, o Aisha, do t'i kujtojmë, do t'i njohim, përveç se në tre raste nuk bjen në mend as te baba, as te nona, as te vllau, as te motra, as te nipi, as te mesa. Por se
Ato të revende, ja caktoj pejgamberi alisatu sram, e para tha, kur do të kaloj mi siratin, urën, ati nuk do të bjerën men. E dyta, fluturimi i librave, kur do të vinë librët nga qielli, se cili do të presmi adhu në cilin anë do të najape. Shife, ndërruar besimtar, se është e lejmru me kjo në me jetë kuranor, atyre të cilët i ipët në dorë të djatë, jenë gjenetli. Atyre të cilët i ipën në anë të majtë, jenë nga gjenemi. Dhe tash, se cili e pret librin e vetë, nga do t'i vjene, se cili zgjatë dorën e djatë për me marë, ato do t'ketë mundësi a i të mendoje të prindrit e vetë, të motrat e vetë, të vlasrat e vetë, ta nuk ka mundësi. Bile, bile, disa, kur do t'a marën në dorën e majtë, e marën dhe disa të tjerë, ateistë, të cilët nuk kanë besuar, e më shefin dorën e majtë mrapa shpindës e qesin që mos ta marën, mos që a shofe Zotit dorën, dhe vetëm se me dorën e gjallë ta kapin librin. Mirë po Allahu Gjeleshanu wa Gjelaluhu ka garantu dhe ka thonë, wa emma men uti e kitabehu wara e dhahrihi, fesau fe jetu u të bura. E aj, të cilit i jipët libri, mrapa shpindës e ti, me të vërtet, ka s'kem një shkatrim për vetë vetën. Shife, ka njërës të tilë, dorën e mshefin, mrapa shpindës, por ati a lishon librën, Allahu Gjeleshanu wa Gjelaluhu. Në këto momente, njeri ju nuk ka mundësi të kujtoj, të mendoj për familjen e vetë. Asiratin, edhe fletushkët kur të t'i vinë, edhe peshorja. Kur të të mbatët peshorën për para kur të t'a kemi, malin tëmë, theme me një fjalë, apo veprët e tua, punët e tua, namazet e tua, të gjitha ato që ka i ki, as kujt nuk do t'i bjerë në men, se qëfar do t'kem edhe si do t'kem për prindrit e mi, apo vëllezërit e mi, por do t'a shohë vetëm se vetë vetën. Pejgamberi a.s. neve nga ka të reguar, se do t'vjene njeriu, zekjati do të ndërmjetësoje, për të mirë ose për të keqë, po për flasmi neve për ati cili nuk e ka dhonë zekjatin. Kur do të afrohet afër Allahu Gjeleshanu wa Gjelaluhu, thot pejgamberi alayhisatu wassalam, do të afrohet e Zoti me një gjarpën për qafe. Me një gjarpën për qafe. Një gjarpën shumë i rrezikshëm. Pse kështu? Do t'i thoje njeriu, hek mu nga qafa ime. Nuk je emja, kush je ti? Do t'i thoje, unë jam pasuria e cila nuk e ki shpenzu për zekjat. A përshë, t'ka taku me dhonë zekjatin, nuk e ki dhonë zekjatin, ke krijuën. Një gjë të tillë ke kriju një dënim për vetveten, thot pejgamberi alayhisallahu selam, do t'i bëhet një gjarpën. Çka mendojmë neve në këtë botë? Në këtë botë çka mendojmë? Sikur se ti kishe zekjat, ti më dhon 50 euro. Sikur se ti kishe 50 euro zekjat, më dhon, por nuk pije. E sikur se pasandaj të vjenin ndukushi, thot, apo jep 50 euro, apo këtë gjarpën po ta lidhni për çafën tënde, çka kishe më dhon? Jo 50, 500 kisha më dhon, e këta mos më bani. Ha, gjarpën mos më lidhni. Në këtë dunja nuk e pranojmë. Mirë, por në qoftë se e kemi besimin shumë të thotë, besimin shumë të sinqert edhe të drejtë, atëherë neve duhet ka ta besojmë se edhe në ahiret kjo ka më naqetë. Në qoftë se nuk e japim zekjatin, dënimi i asaj, thot pejgamberi alayhisallahu selam, ditën e kiametit do t'i shohim njerëzit të lidhur në fytyn e tyre një gjarpën do të jetë. Ndërsa do të vijë ndërmjetësues, thot pejgamberi alayhisallahu selam, do të vijë për më të shpëtuar Ramazanin. Ramazani do të vijë do të shpëtojë. Do të thojë Allahu Gjeleshanu wa Gjeleshanu, ja Rabbel Alemin, për mua, une nuk e kam lonë me hongër, as me pije, as nuk ka hongër, as me pije, pra ne falja gabime, dhe Allahu Gjeleshanu do t'i falja. Punë të veprët e tona, shëndronë krijesa, shumë është interesant, në krijesa, sukur të gjatë në zekjati, ashtu edhe në krijesa dhe Ramazani shëndronë, ashtu edhe leximi i Kur'anit, të cilën e ke lexuar, e ke mësuar leximin e Kur'anit, vjen Kur'ani thotë ja Rabbel Alemin, kur tërë kanë fletën, ose kanë lujtën, ose kanë hecën, kanë punu diçka, ki njëri është angazhuar me mua, kim ka lexuar, Kur'ani do të shpëtojë. Po ashtu, pejgamberi alayhisallatu wassalam, lajmëron, se do të vi njëri, pa, kur ta shove peshorën e madhe, se qëfar është peshorja? Peshorja ka tregu pejgamberi alayhisallatu wassalam, sa është e madhe, thot peshorja, një anë e peshorës, mund të kapë, gjithë tokën dhe qielli. Para mendoj se sa peshore e madhe do të mbetet dhe do të jetë. E si neve do ta mbushim atë peshore? Sa që vjen njëri, një njëri i madh, i trash, shumë kilogram, edhe kur e shef se nuk do të ketë mundësi me mbushën me punë të mira, me vepra të mira, do të hidhet edhe vetë.
për me peshun, jo e se për me peshun, po thot pejgamberi a.s. po ai nuk do të vleje sa një krah i mushkonjës, nuk sa i mizës, nuk do të vleje, nuk do të heq as gram nuk do të bojë. Pse nuk do të bojë? Sepse nuk ka vepra të mira. Atë të ndëruar besimtar, cilët janë veprat e mira, punët e mira, që mund neve t'i llogaritim shumë pak, e ato peshojnë shumë të Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Një ndër ato është sadaka. Në qovë se neve japim sadak, pa ndërprer, ndihmojmë institucionit, ndihmojmë fejën ton, ndihmojmë ati ku duhet me ndihmon, Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu, me antë sadakës, qka neve mendojmi, si me dhon një frank, pak është, si me dhon një euro, pak të nanë, sytë tonë është pak. Mirë po ta kemi parasysh, se pejgamberi a.s. ka thonë, sadaka e njeriut, kur jipët deri në ditën e kiametit, ajo rritët si kurse bereqetit, që shë rritët, paramendo si kurse ta mbilë që një bereqet, edhe regullisht ajo me u rritën bereqet, kur mos me korë, vetëm se ajo rritët dhe rritët, deri ditën e kiametit, sa që kur do t'i vjen e njeriut, ajo krijes e sadakës, ky njeri habitet, dhe kush jeti, dhe unë jem sadaka jote, po ja Rabbel Alamin, unë kam dhonë pak, përse ka të reguën pejgamberi a.s. se ajo rritët deri ditën e kiametit. Prandaj duhet të vazhdojmë që është në sidomos punën e Ramazanit, në muajin e Ramazanit, ne vetë japim sadak çdo ditë, po qoftë edhe nga pak. Po ashtu, punë dhe veprat e tona, të cilët me një jetë mirë i bëjmë për të vdekur, për prindrit e tanë, për vëllezrit e tanë, për motrat e tana, të cilët i kemi të vdekur, bën ndonjë vepër dhe bën një jetën për ato. Për ato e bën një jetën, nuk ka dyshim këtu as pak. Dhe nuk duhet të lohatemi, a i shkon apo nuk i shkon, pa dyshim se doat, lutjet, lezimi i Kuranit, gjitha këto, Allahu Xhaleshanu i përthjell si pas një jetit, që ka thonë pejgamberi a.s. in në men e amelu bin njët. Me të vërtet, veprët e tonë hen dhe logaritën si pas një jetit, qëllimi se qëfar neve e kemi. Po ashtu, ditën e kiametit, kur veprët do të maten, kur para peshorës do të jemi, qka do të ndodhe? Ndodhe njeriu do ta shohë mbi kokën e tij një re, sikurse ret e shiut. Dhe kaq e fuqishme e madhe, ngadal për ngadal lëshon. Para mendon një re se sa kilogram mundet me bë, se sa tonë lata mundet me bë, se sa ujë ka ajo re. S'mundemi ta mbatim, ta matemi se sa kilogram, shumë peshë e rëndër. Para mendon ajo të vjen edhe të shtrohet mizanin ton, në veprat e tua, në peshorën tënde. Dhe ki njeriu habit dhe do të habitemi. Thot, prej nga ja Rabbel Alamin kjo? Kjo e mirë, prej nga mërë. Thot, kjo është angazhimi i jot që i angazhun dikune me mësu për të mirë. Shefe, që i angazhun për me mësu dikune për të mirë. Ja ki mësu dhe një hadith, dikune, dhe një ajit kur anor tjetër kujte, i ki të regu pak vajz dikune tjetër, po në shtetë gjithë neve s'kemi mësu, mi mësu vajzit edhe mi kalzu vajz dikune, po qka ki mësu ti si prind? Ki mundësi, bismillahin me amësun, nipit, mesës, djarit, ki mundësi ti me amësun, nikull huva Allah, ki mundësi ti shka ti mësoj, shë bismillah të ongër buk, elhamdulillah kur gjot, këta shumë thjesht po i zojmë, shumë thjesht, po aj, deri sa të vdese, deri sa të boje bismillah regullisht në buk, se te ki mësun, gjdo bismillah se vapja asaj, e atë ti këtheja. Dhe ajo është një re e madhe, e cila do t'jene dhe do t'peshoje mbi peshën tonde. Po ashtu të ndëruar besimtar, një hadith, pejgamberi a.s. me thot, njohë disa njerës nga umeti i jim, që ditën e kiametit do të vinë me veprat të mdhaja sa një kodër e madhe, po që se Zotin ato i shëndëron në pluhur, nuk ka kurjo prej tyre, subhanallah, ka dikush për punon dhe për punon dhe neve në sytetore, shomi shumë ka punu ki filan fisteko, dhe pun të mdhaja ka bon, shumë ka dhonë në pare për gjamië, ka dhonë pare për ata, kretë njëve njofin se njeri mirë. Mirë po, kur do të vinë me gjitha të veprët e mdhaja, kur do të ndohet në peshore, se një pluhën, thot, aqë ma te për nuk peshon. Pse, ja Rasulullah, në jetin. Qëllimin nuk e ka pas për Allah, për Zot. Ne tash po flasmi, më peshore nuk qitet kur gjotë tjetër të shka, përveç se për Allah që ka ki punu, për Zotit. Në qo se ki po një jetë për Zot, për Allah ki ndimu vlohën tonë, ke dhonë zekjatën për Allah, sadak për Zot ke dhonën, krejta në regull, po që shumë ke dhonën, po qëllimi një jetë i jotë ka pasën me u lavdruën dhe lavdrosh me ata,
Atë dije se, në pas ka bo me dije pejgamberi a.s. nuk ka asë gjësen. Pse këtu në ka thonë kështu? Sepse me në largu nga e keqe. Se unë kur ta jap një diçka kur të ndimoj. Për një qëllim, në qo se nuk e rriat qëllim, unë me ti hidrona. Unë me ti hidrona, ndana, bëhem keqe. Unë pres prej ti e ti më mderu ose më më respektuar kur ta ndimoj për diçka. Se ta kom dhonat pare, për ti më mderu dhe më respektuar. Mi po posë se gjeta atë se mora, pas andaj lind konflikti. E kur i bëjmë çështjet për Zot, për Allah, unë ta ndihmoj, edhe nuk më intereson a më nderon apo nuk më nderon, a çka bën ti me mua? Nuk më intereson. Çështjen e kam kryer për Allahu xhaleshanu ve xhelalu. Për ata Zotin na tret neve të bëjmë veprat e tona për hir të Zotit me mbajtën mirëqenien njerëzore, njëri me tjetrin vllazërinë me pasin në rregull. Ndijeti dhe qëllimi në pesh, në vepra, në jetë dhe qëllimi shpërblehet të nderuar besimtar. Me që neve nuk po kemi atë kohë shumë tepër, po vetëm se dhe një, por përmendi ku njeriu mendon se do të shkatërrohet, do të thirrë një nga njerëzit, Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu, dhe i thotë, lexoje librin tënd, pasi ka lexuar dhe ka lexuar dhe ka lexuar, o shkatërruar, që të gjitha të këqijat. Mirë po, nga dalë për nga dalë ato të mire do të hipin, për pak nuk po mundet me shpëtuar. Atëherit, do të lipe të nëna vetë, një se va, në gjenet me shku, as nëna vetë nuk do të jape, as baba i vetë nuk do të jape. Do të kërkoje sa do të kërkoje, e do të gjejë një njeri i cili krejt atë këshit i ka vetëm se një se va ka. Dhe i do të kuptoje, thot, ashtu për në gjenem, une po të jape ti e këtë, edhe hesti bërë në gjenet, e une do shkatërohet. Dhe Allahu xhaleshanu thot atë ndërhyn, thot atë je marhamet ki se sa una për këtë, thot une do t'ja jap, e do ta marrë do ta çojë në xhenet. Po njëri tjetër do ta marrë Allahu xhaleshanu te xhelalu. Dhe ke njëri u lexon se lexon krejta të mirët, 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 ama apete të këqijit po e mujnë. Dhe mendon se u shkatru, po njëri thot, atë kom bëu diçka me hile une, thot jo ja rabbel alamin, s'ki kur çon me hile. Kur çon? Po njëri thot, as ti kom dhonë në të mirët, syte, gojnë, veshte, krejta, shëndetet, po ja rabel alemin, këtë mi ke dhonë. A nuk kam quen pejgamber unë e tje? Po ja rabel alemin, ke quen edhe pejgamber. Po, a ka diçka, qka kemi harru në është të menduhën këto? Thot, jo ja rabel alemin, krejta që këto unë, s'di tjetër që kam të një pun të mirë. Nuk di. Thot, po, thot, ki edhe një të mirë. I thot me lakjeve, bërnja të mirë. Dhe ki njeri, kure shef atë mirë, vjen me një fletë shumë të vogël. Shumë të vogël e fletë. E thot vetë me vete, o Zot, po a kjo do të më shpëtoja? Me këtu në do të dalë dhe do të hinë gjeneta? Thot asesi. Mi po kur bja ja fleta, e rëndon peshen e madhe, aq e rënd, e do të hinë gjenet, po do të avesi, ja rëpër alimin, qëfar pat në atë fletë? Dhe në atë fletë ishte fjala e jote, kër e këtë thonë fjallën, La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Shife, indërore besimtar, neve gjithë ditën nga nërë rrimi, nuk e thojmë këtë shahadet. Të në ditën, ka dikush, dy ditë. Po mos flasim për dikone një muje, një vjetë si vjen me ndheqë. Mos flasim për ata, flasim për neve, që e falmi namazin, alhamdulillah, shukur Zotit, dhe kur e përmenmi këtë fjarë, la ilaha illallah, dhije se kjo është në pesh, ma e ronda, çka vjen fjala la ilaha illallah. Ai cili e thot fjalën subhanallah, thot pejgamberi alayhis salam, ka mbjell në xhenet një pemë të xhenetit. Prandaj këto ishin disa vepra të pakta që ai llogaritmi na për peshore, po lutim Allahun xhaleshanu mos i llogaritmi këto çështje të pakta. Edhe pse nuk na marrin edhe kohë, mrenda një minutit mundesh me thon 50 herë la ilaha illallah. Mrenda ditës 1 euro, 1 frank mundesh me thon sadak, mos e zin ke punë kur çohet, ndihmoje aty ku duhet për me ndihmuën. Mrenda ditës mundesh nipin mesën me mësuën diçka, ndihmoje vllahun tëm nuk fal namaz, ndihmoje edhe me këtë. Mundemi të bëjmë këtë me pak shkurt kohë, mirë po për mbesh janë shumë tronda. E lusim Allahun xhaleshanu ve xhelaluhu që të na llogaritë me llogaritë e lehtë. E lusim Allahun xhaleshanu që ditën e Kiametit na bëj neve me një fytyrë të bardhë të dalim para Allahut xhaleshanu ve xhelaluhu. E lusim Allahun xhaleshanu të na uzojë në Islam. Walhamdulillahi rabbil alamin.